Vllai i madh, vllai i madh është dhe Unë jam provokatore, është e vërtet. Pledi? Jam provokatore, por ka disa gjëra që nuk, kur nuk janë të vërteta, nuk janë, kaq pikë para. Siç është edhe konstelacioni i ri që po krijohet, çifti. Që është gjëja më falso ever. Dhe vjen ai thot ti bën intrigë, shkon e do thosha i fjalë në shqip, Kristit, ja merr edhe i thot unë ti ishe personazhi më pozitiv, po unë, po si më personazhi pozitiv i thash kur ti the zonjush. Më kupton e çove, e ke sulmu. Po jo ti më surprizove. Qa e di sa falso janë? Të gjithë lodhen. Kristi më boni tha, Përgjigja tha, nuk ishte tha tek ti, tha që je gënjeshtar. Unë e disha që i thash qesha, thash tuje. Tha ishte te dikush tjetër, tha po pres një reagim. Mirë, mirë, i thash, unë s'ka një gjë, i thash, të gjithë kanë gënjyer, nga i pari tek i fundit. Kanë thënë gjysmë të vërteta. Po. Kështu që s'ka lidhje. Titulli Kap Shpylli.